është fitore shumë e madhe për Kosovën, edhe një shembull i madh për ne, ardhja e një presidenteje zonjë, siç është Vjosa Osmani, është rasti i dytë për Kosovën, ndërkohë që ne nuk kemi akoma ende edhe rastin e parë, është shumë frymëzues. Megjithatë, Vjosa Osmani është një zonjë, një politikane e cila ka qenë pak a shumë e investuar politikisht që në fillim të karrierës së saj, ka qenë këshilltare e presidentit, ka qenë kryetare e grupit parlamentar, ka qenë nënkryetare partie, më pas kryetare parlamenti dhe sot e kemi presidentet të Republikës së Kosovës. Do doja dija cili është kontributi politik i kësaj zonje në vitet e shërbimit të saj në politik, kontributi më i madh ose kontributet e saj në bazë të cilës ajo ka pasur këtë karrierë dhe sigurisht sot ka dhe postin e presidentes. Zotja Osmani, pra, si që teksua dhe ju ka një karrierë të gjatë, ishtë moshës saj të reja, jo në kohën kërë është zgjedhur presidente, pra gjatë vitës djeshme ka vetëm 39 vjeç, ndërsa ka 10 vite karrierë politike, fillimisht duke u përfshirë si këshilltare ish presidentit Fatmir Sejdiu, pastaj me zotin Isa Mustafa, në Parlamentin e Kosovës 5 herë deputete e Kuvendit të Kosovës në 5 legislatura, apo si që legislatura të Kuvendit të Kosovës. Qëfar ka bërë konkretisht, jo si vija, qëfar ndryshimi ka sjellë në politikën e Kosovës, një të vetëm? Këtu dhe desha dilja, pra, po duke të regu që ajo ka qenë aktive politike në vendimarje në rastet ma, sigurisht që ka imponu të shoqëria kosovare që njerëzit nëse janë kanë këmbugullje në vizionet e tyre, mund ka hapsirë, kjo është një jep hapsirë dhe ata nuk mund të stigmatizohen nëse të pengohen në ambicien për të mëri edhe kulmin e karierës, si që është presidenti vendit. Po ashtë ma tepër këtu kur flasim për një grua, sepse ne edhim në shoqërinë shqiptare, për gjithësi Shqipërinë, Kosovë dhe andej, gratë nuk është që shihën me sy shumë besimi në politikë, por në këtë rast, sigurisht në Kosovë, zonja Osmani, modeli i saj, doja thoja, po edhe gratë tjera në kalumen kanë bërë që tashmë politika mos shihet si kur profesion vetëm i burave, po ajo është profesion i të dy gjinive, po të vojse barabar, pasi që kemi për herë dytë një president që posti më i lartë shtetërori një vendi i cili drejtohet nga një grua.